Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam taslimen katira. Allahun xhalla wala falendrojm vetëm për të ndihmën dhe falë kërkojm. Lavdata dhe bekimet të Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndrëllazër, kemi marrë deri më tani disa hadithe që i ka përmbledhur Imam Buhariu rahimullahu në librin e tij Al-Adab al-Mufrad, të cilat kanë të bëjnë me një raport caktuar që duhet ta ndërtojë njeriu dhe ta ketë karshi prindëve të tij. Dhe kemi thënë se në përgjithësi të gjitha udhëzimet fetare, edhe nga Kurani edhe nga hadithi i pejgamberit alayhi salatu wasalam, inkurajojnë, rekomandojnë, na obligojnë që të kemi një respekt ndaj prindërve. Pastaj ka sqaruar Buhariu rahimullahu për mes haditheve edhe karshi prindërve, do më thonë, disa dallime të caktuara në lidhje me këtë respekt, ku një lloj e përsie dhe një lloj merite në këtë drejtim ka nëna më tepër se babaja. Por kjo për arsye që kemi përmend, do më thonë, për shkak këtë nevojës, për shkak këtë, dhe më thonë, kontributit e kështu më radhëve. Për kënë nuk e pakësën absolutisht, dhe më thonë, obligueshmërin e respektin dhe i babës, prande që kjo mësë këtë kuptohet, Buhariu rahimullahu me njerë ka përmend edhe kapitull në vijuës, se ka ditë të flasën e për respektin dhe i babës. Apë. Në vazhdim për me tregu, dhe më thonë, edhe mënyrën, se si duhet me i respektu prind, e ka përnem kapitullin që ka të bëjme, të më thonë, zbutjen e fjallëve dhe kujdesit me tonin, dhe më thonë, zonin, kur komunikon me prindrit, apën. Edhe ka përmen, dhe më thonë, tasmetime që flasin se, hadith në Ibn Omerit, radhiyallahu ta'ala anhu, se ai cili, dhe më thonë, e ullë zërin, edhe ai cili fletë me kujdes me prindrit ti, pa dyshim se, e mbrun Allah nga zjarri i gjehenimit. Në vijim pasaj Buhariu rahimullah të ndërëzër që është tema jonë sot, vazhdojnë me një ajet që pasaj e pasën me komentin e Urve ibn Zubairit radiallahu ta'ala anhu. E Urveja ka qenë djali Zubairit ibn Javamit. E Zubairi ka qenë nga shokët e njërë, në tafër të pejgamberit alihi sallallahu alaihi wasallam, që më thonë gruja e tij ka qenë vajza e Abu Bekrit, radiallahu ta'ala, anhu, Esmaja. Prandaj Urve ka pas teze Aishën, grunë e pejgamberit alaihi sallallahu alaihi wasallam, dhe për shkak të afërsisë që ka pas me Aishën, ka pas mundësi që të pyetë më tepër atë një ajete më tepër në aspektin e komentit, në aspektin e kuptimit. Kërë që komentet që vinë nga Urveja, radiallahu ta'ala, në janë shumë kredibili, janë shumë të fuqishme, shumë pranuara, për faktin se e ka qenë fillimisht nga familja që ka qenë se e përmena, po edhe për faktin se ka qenë i afërt me tezën e ti, Aishën, radiallahu ta'ala, anha, kërë që shumë nga komentet që vinë nga Urveja, realisht janë komentet të tezës e ti, Aishës, radiallahu ta'ala, anha. Ajetin që ka përmenë Buhari, rahimullah, është وَخْفِدْ لَهُمَا جَنَاحَ ذُلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ. Këtë piesë Buhariu ka përmend, ajetë është me i gjatë, por këtë piesë e ka marrë këtu Buhariu me përmend. Nga se kjo është nga mjeshtrit dhe hapsit e Buhariu të rahimullah i cili nga tërsia e tekstit përzidh një piesë. Edhe atë piesë e përdorë për argumentim. Pastaj piesë në mbetur e përdorë për argumentim dikun tjetër. Prandaj aje piesë e argumentin që po i duhet Buhariu është që kjo këtu, e për këtë përmend këtë ajetë. Këtë pjesë të ajetit. Nga që është po flatë për mënyrën e komunikimit me prindrit edhe për disa prej formave praktike të respekt në prindrëve. A i thamë, një nga format e respekt është toni, intonacioni i komunikimit dhe përzidhe e fjallëve. Por gjithashtë nga respekt është edhe kjo që ka thonë Allah Azzel, وَخْفِدْ لَهُمَا جَنَاحَ ذُلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ. Qëfar kuptimi ka këja e të për? Urve e ka komentu se kjo ajet e ka një kuptim caktuar. Por do ta përmendni përkthimin e ajetit pastaj edhe kuptimin e këtij ajeti. Allahu thot wakhfid lahum janaha dhulli. Don kjo ajet në aspekt njerëz mund të duket se ka një alegori japton, por është në
realitet, s'ka këto alegori. Është pikërisht ashtu që është përmend në tekstin e jashtëm, domthonë Allahu thot edhe uli krahët me përulje nga mshira kur komunikon me ta, kur i dojtë ushëm. Krahët, nuk janë vetëm krahët e shpendit, pa njëri ko krahë. Edhe në më në kepa, kur shpendit fluturan, zogu, në ngritje e fluturim, i lëviz krahët. Ndërsa, kur është në zbritje, i mbledh krahët e ti jepën. Andaj është ajeti që fletë për mbledh në krahëve, po së është veç në kuptim të zogut, edhe njëri u që është apën. Njëri u kur të komunikon, me dikon qetë, i ka krahët e mbledhën. Ndërsa, kur fillon me u tensionu i qënë, krahët i lëviz durët, apën. E Allah gjelon, dalon, këtë lëviz i ka që i prindë, apën. Don, edhe në qofë se nuk është situata në të kuptim që ti po i kështë në një qka, po veç mënyre komunikimit, duke i hapë krahët, apë përësh, edhe duke e prish imajën e jashtë në komunikimit, don, Allah gjelon, thëtë nuk banë. Don, mbledi krahët edhe komunikon me ta, minë e rahme, nga mshira, apë. Don, nga mshira ndaj ta, për ta, edhe nga respekt ndaj tyre, është don, që njëriju me i mbledhë krahët një komunikim. Don. Dhe nga rezultati i kësaj mbledhje të krahëve, përveç komunikimit, do më ka thonë, Ruaj radiallahu ta'ala, nuk ka thonë, do më thonë, gjdo sënqata e dojnë, mos jo u pengo, mos jo u ndalë. Që kjo është ebën? Ata mu në pasë qëfë diqka, në pasë rritë diqka, e një më thonë, të rikur, ose shumë për lipën, ose kështë, të kje i hapë ka, i hapë. Mirë, për kjo është, si këtë të vjenë ma vonë, se nadja të full tash, të nërua, lëzër, për aspekt në respektit, në përgjësi, apo. Por ky respekt ka detaje, normalisht, edhe ka kufi, sikur të kemi thënë në fillim, nuk është i pakufishëm, apo. Prandaj, esenca është dhe baza e komunikimit është komunikimi me maturi, komunikimi me mbledhjet krahëve, me modesti, me përmbushje të kërkesave maksimalisht për ata që ata dojnë. Për shembull, sikur të kam përmendur dietor nëse e dim, për shembull se ka dëshirë mja thoni fjalë që të thuja. Ka dëshi për shembull apton në ushim të caktuar ti e din që dën çato bleja. Kjo nga respekti, në kujdesit për atë që ka qef, për atë që e dën, realisht është pjesë e kuptimit të këtij, sikur se ka kuptuar Ibn Zubejri radhiyallahu taala anhu. Do mos i privon nga ajo që ata e duin. Ama kjo është e kurzuar me ato që Allahu e dën, normal. Nga se nëse ata duin diçka që Allahu nuk dën, atëherë këto dihet don se si funksionin pastaj raportet normal afta. Edhe do të vijë më vonë ku Buhariu rahimullah përmend kapitull të posaçëm se prind respektohen deri kur vije situata e mëkatimit apo. Por kjo është temë vijuese që do ta trajtojmë inshallah bindi lavën. Dhe në esencë, se kurse përmenda, domthon nga mënyrat e trajtimit të prindëve, nga format praktike të respektit të tyre është edhe përmbushja e kërkesave, edhe dhe më thonë, të mos i privojmë nga ja që ata e dojnë, apë. Ata që ata e kanë dëshirë, apë. Kjo është prej formave të komunikimit dhe respekt ndaj prindërve, apë. Pastaj Buhariu rahimullah vazhdon një kapitull tjetër, thotë bab gjeza ul walidejn. Kapitulli bab, apo, gjeza ul walidejn. A mundemi mjë dojnë haka është prindërve, apë. Gjeza me i shpërbli prindit. Ata neve në kanë domthon rrit janë kujdes janë sebeb për ekzistencën tonë, sikur të kemi thonë. Tash a mund jeni me bëu diçka që realisht në formë mënyre e shpaguan kë kujdes për dorën. Bën diçka dhe kur të bën çata, ajo mund realisht me utër dy sillë shpagimi aftë. Kjo është kapitulli që ka vënë Buhariu. Pastaj ka vënë disa nga argumentet. Fillimisht ka vënë hadithin e Ebu Hurerës radhiyallahu ta'ala anhu, i cili ka thënë se ka thënë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, nuk ka mundësi me shpagu fëmiju mundën e prindit, përveç me një rast, nëse e gjenë rab, dhe pasaj e liran, edhe bënd të lirë. Qëka ka kuptim këtë ditë? Pëllë i me të në lëzër, nuk është kë shpagim i barabart një me një, se mbetë gjithë më tani përsi përshka këtë, do më thonë, shumë aspekteve. Po me një loj forme, ka do shumë pegamërësëm, se respekti edhe ushqimje, kujdesje, krejtës
nuk janë të, nuk mund të merrni në nivel të shpagimit tan. Por nëse zihet rob, apo nëse dikush zihet rob, çka i bën? Se ka më jetë në dorë. Jeta e tij është në dorën e dikujt tjetër. Ai jeta është në dorën e Allahut xhallahu, normal. Po flas kuptim të sebepeve. Është në dorë të atij që ka rob. Me dashur të ekzekuton, me dashur të shet, me dashur të jep me hungur, me dashur të jep rob. Si për shembull pas ka pas, nuk ka mos sot i burguosur. Në të shka, rabë është shumë si... Hala të shka me e kejë se nuk një burgusën. Për para, ka qenë, e ka marë robin, e ka qenë së kak, e ka shqitë, kosh për bledi qëta, e ka bledi kosh, asë ka drejt me posedu, kejtë qatë punani shkanë zotë një zvetë, aj vesh një kafshatë bukë, e fitanë qaqë, nërë si ta të fësirë, s'ka jetë. Ta është në qitë gjendin e se të kushe gjendin pinin, edhe ja pasuni, edhe e liran, me një aspekt, domthon e ka rikthy në jetë prap. Është një farë rikthimi në jetë. E andaj çështë po sepse prindi me të cilë ty në jetë, edhe ti po bën një farë sepse me rikthy atë në jetë, thafën. Çysh ai të ka mundsu ty që ti më i gëzu disa begati, edhe ti po e mundson atë më i gëzu do begati, pastaj tash nga robnia e ka fitu prap lirin, thafën. Në këtë aspekt është një farë mundësie, domthon që njëri marrit, po nëse nuk mundesh apo. E kjo ma tjepër kjo aldit ka zonë për pamundësin e shpagimit, se për mundësin e shpagimit. Pastaj ka përmen rastën e Ebu Burdës, radiallahu ta'ala anhu, me Ibn Umerin edhe me një nga njerë që ka nga Jemeni në haqë. Ebu Burdë është djali Ebu Musa al-Eshariju. Ebu Musa al-Eshariju kush është nga shok të afer të pejgamberit alihi sallatu wa sallam. E djali këti Ebu Musës, radiallahu ta'ala anhu, po e rrëfen këtë rast. Qëfar rastër? Thot, këj njëri, thot, ka ardhë një njëri nga Jemeni, në qabë. Na ishëm qabë duke najtë, erë njëri nga Jemeni, da, a nësë ashtë një largë. Edhe në shpinë e kështë nonën e tijë, thot. E kështë barë nga Jemeni në qafë. Kur ka lype me zbrit, e ka zbrit. Kur ka lype me yp, ka yp. Edhe shpejt, shpejt. Edhe s'ka dole, ka dole. Si deve me konë. Është bëhet deve për të, e ka bërë në shpi në nënë pjatje. Edhe pas e ka bërë të vaf me te, krejt në të e bëhet në kra. Bërë e madhë. Pas e ka artë e Ibn Umeri, se ka qenë nga shuk të afrët për nga mështë, ka qenë djetarë. Edhe ullë e ka thonë, apon, i ka thonë Ibn Umeri, radiallahu ta'ala anhum, unë e këmë bëjt nënën, kam qenë për të si deve e dëgjushme. Se ka deve të rebelume, nuk ngan, do të me ngrej herë kësat e kësat, edhe pse të bëhon, po së ngan, ka deve dëgjushme, e ngrej djallë, djallë, shpejt, dëgjushme. Thotë, unë kam qenë për nonën deve dëgjushme, korë në thotë, se kom prish të raqilakun, asratin në shpinë temë, pej Jemenit, apë. Jemenit dhe ndërnosh me mira kilometre, në një mujë ditë bë njëri në komë më ardhë, apë. Nuk kjo punë e vogële, kjo e ka pojnë kra, apë. E ka qubë, a pushojmë që të pushojmë, a qëmë, qëmë, qaq, apë. Ka po të apë. Edhe kërë ka kuj kejt këtë shërbim, i ka thonë i Ibn Umerit, a ja këmë la hakun qëta është, fe që këmë bone, pejët e këmë bajta, a ja këmë la hakun. Ka thonë i Ibn Umerit, radiallahu ta'ala, jo asa një ofsham të saj, a thonë, një ofsham, atë kur, jekon nështë i smut, ka thonë, për e djallja, që që ka që, a thonë, për shumë, s'ke mujtë me shpagu me këtë punë. Nisa ulema ka thonë, as me ofshama këto, në kuptim, frimën që e qëtë një pi munimi të apëtan, do në që e ka po gjithë lindit, kur t'ka lind, e ka një gazep, e asë qatë ofshamën e mundimit të lindis, se s'ke bujt me e shpagu me këtë bartja. Pastaj Ibn Umeri, radiallahu ta'ala anhu, unë që i ka falë dy rekate, edhe kër i ka falë dy rekate, ka thonë, sartë t'i falë ka dy rekate, të falën dhe punë që i ka po para dy rekate. Ka dosh me i thonë, apëtan, bën i badet, e falu për Allahun Azogjel, që ashtu të plesin Allahum mangësi që i kise, për që mundin të me shpagu të e bajt edhe në dunja me asilë së në shpaguna. A i shikojnë dhe të ashtë këtë rast me rastën me më hershëm, apëm të ashtë. Thashtë thjeshtë, a i rast i parë ma shumë me të regu që është së në shpagu, së që mundin me e shpagu, apëm. Edhe këtu kemi, pa dushim edhe një ursi të nërëzën këtë rast, në me Ibn Umerin, radiallahu ta'ala anhum, se shok të pejgamberit alaihi sallallahu alaihi wasallam, po edhe nxënës të tyne, edhe musliman përgjësi, realisht, nga brengat e tyne është, qysh me la hakun dhe i të tërë. Kënjëri s'ka dasht,
kur ka vet ai kom la borxhin ndersoj. Nuk ka dash tash me ulur nga obligime që kanë nëse, e tash ta lava borxhin, tash na barabar 0-0. Tash kthem kom një men. S'kam borx. Jo, s'ka pas këtë punë, larg asaj. Po ki të bësh me një krijes që ki borx. Apo më mi ala borxhin e qyrë se kam pas dert me la hakun apo. Sot njerëz se kanë këtë gola, fatkeqësisht. Apo se kanë gola. Dikush për shkakun u bose për me mësu, dikush u bose për minimum, dikush u bose apo edhe kurs më vetë qyrë hakun e vet. Po është ai s'ma ka. Po mirë Allah dhe do hak që kit natin apo. A njerëz më shumë qyrin, shpesh e qyrin hakun që kanë ti ndaj tij apo. Po hakun e ti ndaj tijve shumë më pak apo. Prandaj të vëzë, na ne sezim shiku çka i kam unë borx direkt tij apo. Ai kam lë borxin që ç'duhet. A kam thënë që ç'duhet apo. Pastaj më shiku a ka rëdi kush borxin më jep. Po që të gjithë na bëm me kërku me ladi kush borxin. Po se shikojmë vetëm apo lëm na borxhe. Atër pa dushim se kur kush nuk e lanë borxhin e kërkuj. Tu prit që aj me la, e psa e s'pelan, e pse kuj s'pelan, jetë puna gjithë mund, të më thonë, borxh mas borxh, të më. Dhe kjo njëri ka pasë rime thonë që tënë këtë mund dhe këmë bo, tënë këtë lodhe dhe këmë bo. A e këmë ladhe i dikun në i borxh që këmë dhe i sajatë. Që e kanë pasë dertë, sahabët edhe muslimant e ashtë, muslimant e mirë edhe sëtë, ko alhamdulillah, e kanë dertë që ish me la borxhin, me la hakun, mas me hin hakur kujta. Nëse haku i njërë është i madhë. Që e të nëzë, haku i Allah të është haku me i madhë. Mirë për me hak të Allah o Gjellë Gjellë u njërë gjithë dhe këtë paratina. A mosh me ketë, me bëj badet, e me thonë Allah o tash, a jena barabar? Ja, së mund është, apë. Gjithë Allah o Gjellë Gjellë u i ki i barqë. Gjithë mund. Së mund është, apë. Së nuk mund është. Njërë me adhuru Allah o Gjellë Gjellë u me sheku e me sheku, apë. Me adhuru veç në sejtë dhe me nejtë. Edhe me thonë Allah o Gjellë Gjellë u tash, a jena barabar tash, zara zara. Së mund është, apë. Andaj me hak të Allah o gjithë mund ki me shku, apë. Gjithë mund, apë. Edhe haku, djetarë ka thonë, shikoni, haku i Allahut ndërtohet mbi falje, ndërse haku i robin ndërtohet mbi shpagim. Haku i Allahut i mytë është i ta falë, i mytë është. Haku i njerit ndërtohet me la, në sensë, në sensë, apëton. Ata njerit do të sotë ka mundësi, dhe ma me i paksu haqet, obligime që i konda njerëzë, mas me dalë për dunjas e të i mytë halkut bërqa, apëton. Në qëfar të aspekti, në qëfar të lej aspektar, me do në mundin, mu përpjeka për. Që ta kjo ka pos këtë dertë, për ne ka vetë për këtë qërësja për. Pastaj ka përmen hadith në Ablaj ibn Amrit, Bukhariu Rahimullah, radiallahu ta'ala, në uqëli, thotë, se ka arë njërë të këpëgamberi sallallahu aleyhi sallam, me thonë, ka arë të këpëgamberi aleyhi sallatu sallam, edhe ka pos sënim, me thonë, ka pos sënim, mi u bashkan gjitë pejgamberit aleyhi sallatu sallam. Këtu ka ardhë, ka dojnë me bo higjireta, përën. Njëri po të nërëzër, higjireti të këpëgamberi Alehi Sallatu Sallam ka qenë disë loje. Një higjireta e gjithë njërë, pej Mekës, ma Medina, përën. Kej që ka pasi, kanë lonë, që kjo një. I të kanë qenë dë përshamë fise, që kanë qenë afer Medines, kanë qenë afer, atës kanë pasi mu shpërngull, në kuptim me shu, përën. Por kanë ardhë të pejgamberin, kanë një Rasulallah, unë e të shpëndu me në të ti. I këmënon këtë ata që ka tje, me të nejë ty këto luft marë me ty, me një farej shpërngullje në kuptim të shërbimit. Të që sërë ti duhet pejgamberin të samë me përdore, me shku. Edhe ka ardhë të pejgamberin së më shtje ka thëmë. Ama kërë ka marë këtë vendim, dhe më honë prindë të ti në mërzitë shumë. Sa i ka qenë kujdestari prindëve. Edhe i ka lonë prindë të kaj, të e ka thonë pejgamberi Alehi Sallatu Sallam, që që ke leon përënd, e ka dit? Ka një leon të kajta. Atër ka thonë pejgamberi Sallatu Sallam, këthau të ata, e bëni me i qesh, që ke e bu me kajtë. Se ka pranu pejgamberi Alehi Sallatu Sallam, këtë ofertë të tjera. Normalisht, kjo nuk është endëlet me obligime, për shemë, ta është borë që Allah të është. Mirë, po kënjëri, edhe mësë me kone pejgamberi Sallatu ti nëse i lenë prindë vetë, lenë keqë shumë, se ta s'kanë kanë pas të je. Amë nëse këtu lenë nuk vjenë, që të lenë keqë se ka balë që i krymë punë, pa një jetë më mësu edhe një fallëj, që kemi pra një fallëj, fikhu, një fallëj, do më njëhurije të duhur për me bu punë. Që dikun për shamu dhe e shumë e rëndësishëm. Dikun, shumë e rëndësishëm.
Dikun një numër, si kje si s'kje, 57, 58, 54, ja, për. Në mene dikun ku është i rëndësishëm, se jeve që kënë numër, për. Ja me bo kalablak, po me kënë me ndikim, me kënë me mundësi me kontribuim, me kënë produktim, për. Andaj, ti të prind, veç ty të kanë. A ti me orë të une, ka aple tjerë, dhe më smarë, smirë, nuk len keqë. Se kërë kërë li puna, bërë, hesapi, duhet me posabër, për. Ama nëse në këtë rast s'ka qenë nevoja deri në atë nivel, sa që e milion prind, qysh dhe kofte mu bashkan që s'ka qenë. Andaj pejgamberi alehi sallatu sallam e ka këthi. Shikoni rahmetin e pejgamberit alehi sallatu sallam. Parëmdoni. Domthonë, edhe pse në kuptim të numrit, sa ma shumë numri, ma le të ka pas. Mirë po, i ke po prind me kajt, është punë e madha. Është punë e madha, për të në kallën këthehu, edhe bani me kjesht që që i ke bo, me qajta. Edhe hadithi i fundi që të me prejmë përsonët, është hadithi i, dhe bëhonë, e Buhurirës, radiallahu ta'ala anhu, që e përmen e pëmurë, radiallahu ta'ala anhu, se i thotë, se kam qenë i hipur me e Buhurirën, dhe kemi shku të tokë e ti që ka posë. Dhe ka posë shpinë në Medine, po e ka posë një tokë pak më lërgë atje. Pas do hurme, ka pas, kam pas shpesh e toka ku kam prungo. E bërë e ka marrë këtë njëri me veti, hajde shkojmë të toka e më për. Atë kërë afru të toka, radiallahu ta'ala anu me këta, me Ebu Hurerën, Ebu Hurerën, atë kom një për një të bërtit, o, aleikum, salam, një zotë të thonë, Ebu Hurerën, radiallahu ta'ala anu, e të i thonë, da unë, o, i nona jem, e i ka thonë, nona që është njëtë, o, aleike, salam, të ja raport shumë i kanë shumë apën. Kuptim, atë, dhe mon, një falëj, dhe mon, lemrin, pi, dhe mon, s'po bon sabër, dhe mu avru, po pi lërë, se erë dha, apëtaj, s'u kon pi u dha. Po që aty u kon avrë, po në kuptim, të një falëj, u bëfasu kë qëfar respekti, qëfar afërsie, qëfar, kë është nacime, po njëri kështu apën. Në pasë nuk si afërsie, kësi këta, një falëj lirije me pasë, një falëj kontakti të mirë, jo zyrtar, jo gadito, jo sene, po me pasë një falëj shlirime, Jo din nivel me e prish këtë respektin, jo, apëtëm, po një falëj lirimin, një falëj afërsije, mi qësi është me dërëtet e këndshme shumë, apëtëm. Edhe tani, thëtë, mas që ka këtë në sëramin, ka thënë e borere, Allahu të më shirovë që është më kërritë, apo, ndërse nuna e ka këthi, o, djo lem, e ty Allah është problemë që është kujdes për mua, apëtëm. Dhe të dhëtë e kanë lujtë, kjo pja din, edhe kjo pja din, që edhe fëmiu i inkurajohet, edhe fëmiu me kënaqësi e respekton prindin, kur prindi realisht e respekton fëmijën. Që respekti prindë fëmijët nuk është më ne të gaditë me fol bot, jo apo. Fëmiu bën kështu. Por respekti i prindit për fëmijën që është më ha ditë, më po ose tim ke këqyr, e jo për shembull për një sen më të vogël ose për një mosdëgjim më të vogël mund të. A çështë duhet nonë sa hijen nuk duhet çështë ama një 55 herë kanë gumira atë. Nuk bando me nënqu me përrit korti, gjithë që shtëpë, se kjo është gënjim, kjo e thënë, keq mi unë, dëmone e prejkë në karakter, nuk bando është topë. E shiko që farë komunikimi, psa, e bërre kurse ka, nësa, ka ndodhë se njerëzimin, po më nëjnë kuptim të dojë që ka pasë, mas parë nëna e bërre zvonë u bu muslimane, dhe i vunë ka pasë të lashe e bërre me topë, dhe i vunë. Bile ka folë keq për pejgamberin alayhi sallam. Edhe e bërë kështu, ka përmenë atë vakë, ka thonë, Allahu të pëshirovë që shumë ke këqyrë, ke rritë, kërëm ku një vogërë. E kja ka këtë ty që shumë ke kujdesë për mund, kërëm plakë. Se, non, fëmiju ka, njëri ka me për kujdesë dveçantë në dy situatë, apo? Kër është i vogël, edhe kër plakët. Se, kër është i fortë, edhe kër është në rini, këqyrë vetëm letë, apo? E kërë nevojë gjithmonë për një interni, po, të ka fundit një kyrë vetë në vetë, ama kërë e i vogël, kje nevoj, kusht kujdesë për tyje, kusht të ushqene, kusht veshë në bata, kusht mësane, kje nevoj. Edhe njëri kërë plakët, që ashtu që të të na popullë i botë se thmija. Nështë ta ma letë lëndohet, hatrohet, ka nevoj pak ma shumë për kujdesë, me folë, e që tërë me letë me të, e që e këtë cingës, ato. E ke pa fëmiju që shka qef, për shumë me folë, prini kusht i vogël, shumë ka qef. Më kurritet pak më shumë edhe më fol shkë po pedi se kam në punë tjetër. Edhe me dashur më vonë tani mos si bën përshtypje mohabeti prindet ndaj tij apo.
që është njëri kur plakët, ka që mi bua bete, mi janë gubua, këta ka zonë një nërëfim 5 herë, të kalzua, 10 herë, pëtë nga jepë, është nga respekti, në qështu të shikojnë, si në pësën islami që, do me pas kujdes për një të tërinë, me pas afërsi për një të tërinë, me pas dashni e respekte. Momentin që ndodhë me pas gabime, normal është këpunë, kalshime, por me diqë me menagjume, te kalu situatën, e kështu më radhë, duke shiku gjithë mund qëka kom bërqë, qëka kom lënë ke, që du të me bu këtë mund, e kështu më radhë. I pa mu pozicionu, e veç me kërku, dikur shumë të respektu, veç me kërku, kërë pa dyshim kërë nga gjera që nuk përdhëm pastaj, nuk përdhëm pastaj respektet dy anë shumë afëm. E respekt me koni dy anë shumë, jo rrugë një kashe, po rrugë dy kashe. Vjen edhe shkon, vjen edhe shkon. Vjen pi fëmiju të këprindi, po edhe këthejet nga prindi të këfëmiju. Nga sësli në formën e vetë, si kurse e përmendëm afëm. Në këtu e në dhidhe që flasim për, në honë respekt në. Mas kësaj, Buhari fëllë me folë për mas respekt në afëm. I mësum dhe së forma të respekt, apo? Në kuptim të trajtimit, në kuptim të shërbimit, në kuptim të foljes, të komunikimit, tash Buhariu bën hadithe që flasin për mos respektin, rreziku i mos respektit, dënimi edhe format e mos respektit. Prandaj do të vazhdojmë për të inshallah takimin e tashmë. Allahu shpëbleft, Allahu nderoft, me kaq për sot, sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam taslimin kathir.